92 pjesëtar të forcës evropiane të gjandarmerisë nga Portugalia, Franca dhe Italia do të vinë përkohësisht në Kosovë gjatë javën në vim për të përforcuar kapacitetet e njësisë policore të Ulexit. Shtimi i kapaciteteve të misionit i cilin mbështet punën e gjykatës speciale nuk lidhet me aktivitetet e kësaj gjykate, thot avokati Artan Çerkini. Nuk e shoh të arsyeshme që për arrestime potenciale nga ana gjykatës speciale të rritet numri i policëve, marë parasysh faktin se të gjithë pjesëtarët e UÇK-s deri më tani kanë treguar gatishmëri që në mënyrë vullnetare të bashkëpunojnë me institucionet e drejtësisë, kështu që do të ishte totalisht absurde që numri i policëve të Ulexit të rritet për shkak të arrestimeve të mundshme nga ana e gjykatës speciale. Prania e shtuar e ndërkombëtarëve sipas Çerkinit është refleksion i krizës në Ukrainë. Marë parasysh faktin se lufta në Ukrainë mund të destabilizojë rajone tjera, atëherë është e logjikshme se destabilizimi mund të vijë tek shtetet që ende konsiderohen vatra të krizës. E për fat keq, Bosnia e Hercegovina dhe Kosova ende konsiderohen si vatra të krizës dhe kjo mund të jetë pra arsyeja e rritjes së prezencës ndërkombëtare. Të njëjtin mendim ka edhe Hatmiftara nga Instituti i Kosovës për Drejtësi. Kjo forcë shtetësore që kanë ardhur këta policë, kryesisht në lidhet me situatën, domethënë e fundit në luftën në Ukrainë dhe në çështë se mund të ketë ndonjë trazir potencial ose ndonjë problem si themi Kosovë, ku Ulexi si respondent i dytë do të ndihmonte policinë e Kosovës si ndërhyrës të parë. Misioni Bashkimit Evropian për sundim të ligjet në Kosovë, EULEX, ka filluar në vitin 2008 si misioni civil më i madh në kuadër të politikës së përbashkët të Bashkimit Evropian për siguri dhe mbrojtje.